që është me ne. Miss Rudik, hello and welcome. Hello, thank you so much for having me. It's a pleasure to be here on the show. Faleminderit të zonja Rudik që më keni, është kënaqësi të jem me ju. So, Miss Rudik, how have you been these 2 years? Se pyes se si ka qenë gjatë këtyre 2 viteve Ukraina dhe ukrainasit? Well, indeed, it was very tough. Në fakt ka qenë shumë e vështirë. But if we look back, we need to remember that not too many people believe that Ukraine will stay for more than And we are fighting, and we do this for 2 reasons. The first reason is brave men and women of Ukraine, but the second reason is brave men and women of democratic countries that are standing with us. Që burrat dhe gratë e Ukrainës të kenë lirinë e tyre dhe t'i kthejnë besimin shteteve demokratike që janë me ne dhe na mbështesin. So, what's your strength after all with all that happened? Cila është pika e fuqisë së ukrainasve pas gjithë kësaj që ka ndodhur? Well, our main strength is our resilience and the fact that we are fighting for the right thing. We are sovereign country. Fuqia jonë mbetet rezistenca jonë dhe fakti që po luftojmë për gjën e duhur. All the other countries in the world. So what is happening right now is Ne duam të jemi si të gjithë shtetet e tjera në botë. Dhe ajo që po ndodh tani në botë nuk është ajo që duhet të kishte ndodhur në një botë të lirë. Do you still think, Mr. Rudik, that you have the world with you in this moment? A besoni se keni botën me ju tani? Of course we plan to win the war and we have no other choice. Ne po tentojmë që të fitojmë këtë luftë dhe kemi mbështetjen e gjithë botës. We have seen mass graves. Duhet të rikthejmë Ukrainës të gjitha territoret e saj. Torture rooms and it was all terrifying. And this is why we know this is. Çdo gjë që kemi parë gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë tmerrruese. We'll be fighting against it. Dhe ne po luftojmë ndaj gjithçkaje në mënyrë që të kemi atë që duam. What haven't we seen so far? I mean the world. And what have we not understood from this war yet? Çfarë nuk kemi parë deri tani dhe çfarë nuk kemi kuptuar nga lufta? That the Western world is living with is that you can talk to Putin and you can have an agreement with Putin. I think the recent events have shown that faktin që nuk mund të flisni me Putinin dhe të arrini një marrëveshje me të. I think the Western countries have been very careless with Putin's attempts to attack other countries. Vendet perëndimore kanë qenë shumë në përkujdesje të vazhdueshme për tentativën e Putinit për të pushtuar territoret të reja në Ukrainë. Dhe mendoj se kjo është lufta që ne kemi fituar deri tani. But what's the mistake we make when mentioning Vladimir Putin? Cili është gabimi që ne bëjmë ndërkohë kur përmendim Vladimir Putin? In hopes that Russia can execute on their part of the deal. I think right now there is gabimi vetëm që bëhet është shpresa se Rusia mund të jetë pjesë e marrëveshjes. Can make sure that Russia will keep their part of the bargain or any kind of the agreement. They totally break all the international laws. And there is no way to make Rusia nuk ka përmbahet asnjë kushti dhe marrëveshje, ajo ka shkelur deri në këtë moment të gjitha ligjet ndërkombëtare për të arritur këtu ku jemi sot. Ms. Rudik, seeing him in a Tupolev plane, I mean Vladimir Putin, should we fear him or is just a propaganda from Russia? Teksa e shohim në një avion Tupolev, a duhet të kemi frikë nga ai apo është thjesht propagandë? All the information that we are receiving from central Russian channels is a propaganda and is used që ne dëgjojmë nga kanalet e informimit rus është propagandë në fund të fundit. To impress the outside world. Sepse qëllimi i tyre madhor është të bëjnë përshtypje botës së jashtme. Is the same person that was sitting like 3 meters from all the guests and making them like to do 3 tests for COVID? Do you think it is the same person? Në fund të fundit Vladimir Putin është i njëjti person që ulet 3 metra minimumi larg tyre dhe u tregon të gjithëve se çfarë duhet të bëjmë. Mendoni se kemi të bëjmë me të njëjtin person. But playing the good one, he said that it's open to dialogue. Are you in for this? Ai luan të mirin kur thotë se është i hapur për dialogun, ashtu Ukraina gati. What will come out of this dialogue? We already had some agreement with Russia in 20 por tek qëllimi që ka ky dialog dhe çfarë del nga ai. And our eastern territories, and look what happened. I think that the main question në këtë moment të pushtimin e territoreve që nuk i përkisnin dhe shikoni çfarë ka ndodhur.
And the best showing of having the dialogue would be to stop the war and pull his soldiers back. Kushti I vetëm për të ulur të dyja palët në dialog është ndalimi I luftës dhe tërheqja e ushtrisë së tij. So, why didn't you respond then to his interview given for an American journalist? Pse nuk ju përgjigjet atëherë intervistës që ai bëri për një gazetar amerikan? It has already been announced how Russia intervened with the US elections previously, and we need to take everything that they are doing right now as another attempt of doing so. I think that Rusia ishte në prag të zgjedhjeve dhe gjithçka e përdori për të ndërhyrë jo vetëm në ato lokale, por edhe përgjatë botës për të komunikuar me opinionin publik dhe për të dhënë atyre përgjigjen që Rusia do që shtetet e tjera të mendojnë. In terms of the security, and it's very dangerous situation. Situata për momentin është shumë e rrezikshme dhe gjithçka ka në fokus sigurinë. So, is Ukraine preparing for another offensive? Mr. Zelensky told so. A është gati Ukraina për një ofensiv tjetër? Presidenti tha që po. If we will receive the weapons from our allies. Kjo do ndodhë në momentin që ne do të marrim armët nga aleatët tanë. Fighting very bravely, but we need our Western allies to deliver on the political promises that have been made, and all our military plans depend on that. Like right now, Në terren deri në këtë moment ne kemi vepruar shumë mirë dhe jemi treguar të guximshëm. Tani është momenti që vendet anëtare dhe ndihmëse të tregojnë atë që duhet të bënin që prej fillimit në mënyrë që kjo ofensiv të marrë fund një herë për gjithmonë. What did go wrong at the first one? Çfarë nuk shkoi me ofensivën e parë? I mean the counter-offensive. The main issue is related to the speed of the delivery of the weapons, and that lidhet me shpejtësinë e dërgimit të armëve. The ones that we need, and sometimes it's not the same amount and the same types of weapons that our military allies are able to provide us with. Dërgimi I tyre nuk ka ardhur në momentin e duhur dhe në sasinë e duhur. Was the fighter jets, and though they are already promised to us, we have not received them just yet, and no NATO countries will start offensive deri në këtë moment nuk kam arritur ende, prandaj dhe thirrja jonë është për të gjitha shtetet që të shpejtojnë të gjitha procedurat atyre. Ms. Rudik, I would have another question for you. Do doja t'ju bëja një tjetër pyetje, which has to do with the summit that will be held in Tirana next week. Mr. President Zelensky also will be here. How do you find Albania? Presidenti Zelensky do jetë këtu. A couple of times working with our partners, and I was very grateful for all the support that we have received. And I think it's a great next step in the relations of our countries when President will be visiting. We hope that there would be an agreement on military support and humanitarian support. But I want to thank to Albanian people for taking on Ukrainian refugees and giving them roofs over their head. It is very important for us. Jo më kohë të lashtë që të dëgjohej gjatë gjithë kohës teksa po e thonë këtë gjë, kemi parë që të tregohet shumë e zonja Shqipëria, thotë zonja Rudik, gjatë gjithë kësaj kohe në bashkëpunim me aleatët e tjerë dhe qëndrimin që ka pasur kundër kësaj lufte të nisur nga Rusia dhe Vladimir Putin. Është një lajm I mirë ardhja e presidentit në Shqipëri, sepse duhet patjetër ta falenderojmë Shqipërinë për mbështetjen dhe që të shkojë më tej për sa I takon këmbguljes për një mbështetje ushtarake në të ardhmen. Nuk duhet të harrojmë një fakt, thot ajo, që deri në këtë momente duhet përgëzuar, është ai I pranimit të gjithë refugjatëve ukrainas që kanë ardhur në Shqipëri dhe ku kanë gjetur një streh për kokën e tyre. Ms. Rudik, thank you so much for being in this live program. I hope everything will be very well in the near future, not in the long one. Thank you so much, and glory to Ukraine. Faleminderit që ishit në këtë transmetim të drejt për drejt. Uroj që gjithçka të jetë mirë në të ardhmen e afërt.